I nderuar President të Republikës e Kosovës, Zotë Jashim Taci, i nderuar Kryetari i Kuvendit të Republikës e Kosovës, Zotë Kadri Veseli, i nderuar Kryeministër të Republikës e Kosovës, Zotë Kamo Karadinaj, i nderuar Zëndës Kryeministër të Republikës e Kosovës, njëherësh Ministër i Diasporës dhe Investimeve Strategike, Zotë Dardan Gashi, i nderuar Kryetari Akademisë së Shkencave dhe Artëve të Kosovës, Zotë Nexhat Daci, të nderuara familje Daci, të nderuar të pranishëm, të nderuar të përfaqësues policisë së Kosovës, kemi mbledhje komemorative që organizuan nga Kryeministri i Republikës së Kosovës, Zoti Janush Radinaj, në rastin e ndarjes nga jeta në ditën e djeshme, si shkak një opteku borë të Zotit Arjan Daci, zëvendës Ministër i Diasporës në qeverinë e Kosovës. Dajmi përbrekje në zëvendës Ministrit Arjan Daci i ka përmbitur të gjithë, familjen, shokët, kolegët e rionë. Të ndërruar të pranishëm, me rionë të këtoj të ngrinjën e këmë për një minut të eshje për të ndërruar figurën e zëvendës Ministrit Arjan Daci. Pranishëm, me lejoni të lexoj para jush një biografi të shkurtër të zëvendës Ministrit të Diasporës Arjan Daci. Arjan Nexhat Daci u lind me 07/01/1979 në Prishtinë. Shkollën fillore krijoi në Prishtinë, me pas i vjelloi mësimet në shkollën e mesme Gjefte Dolla bashkë në Prishtinë. Nga viti 1997 deri në vitin 2005, studimet i kreu në Universitetin e Prishtinës. Po në Universitetin e Prishtinës ka të kryer master të shkencave për farmaci, pasaj në vitin 2014, po ashtu ka përfunduar master në marketing dhe udhëzime për menaxhimin e biznesit. Fillimet e karrierës së tij i nisi në mars të vitit 2009 si zëvendës drejtor i shitjeve Shoqëria e Sigurimeve të Lehtë Siguria, pasaj në nëntor 2005 shkurt 2009 punoj farmacist në Lekamet, shtator 2004, tërshor 2011 punoj këshilltar profesional në ES Pharma. Arjan Daci se fundmi ishte zëvendës Ministër i Diasporës dhe investimeve strategjike në qeverinë e Kosovës. I martuar dhe ka dy fëmijë. Të ndërruar të pranishëm, ta liftoj për një fjallë rasti Kryeministrin Republikës e Kosovës, Zotin Kamo Karadinaj. Nderuar President i Republikës së Kosovës, Shoqësia jonë, Zotë Jashim Taci, nderuar Kryetari i Kosovës, Zotë Kadri Veseli, i nderuar Akademik Daci, familje dhe shëtunje, Daci, i nderuar nëmë e Arjanit, Zënja Gjineta, bashkëshorët e Arjanit, Zënja Merit, Daci Gjem, edhe që në të rektu, Gjerë e Deon, Motra, Edi e Majlinda, nderuar Zënja Qëvinisha, Hozej, Zënja Qëvinisha Gati, nderuar Minisha, nderuar kolegë, Vise Dashanije të Arjanit. Se cili që që në tjallin të rrasë që të sot e dominojnë lotët e tituimit edhe emocionet që qështë të hungjës. Familja e nderuar e Akademik Daci e ka hungur bje i në vetën, qeveria vendit një zëtarë të zërshëm, ku shë kolegët një mikë të Daci. E Prishtina e hungin i djallë të ri një qëtarë të edukuar dhe shëmbullorë. Arjani ishe një burin veshë, që e ka Daci këtë vend dhe i ka shëgjirë në devoqënëri. Njëzit si Arjan Daci, mbahar me në gjatë, jo për zhurën, për të qëtësi dhe për mënyrën si i njohin, si jetojnë dhe si në ikin dhe fasisht. Shqyët i bardë i Arjanit undan nga ne në barësin e borës. I bardë vishë si tiri të mbahar me në për jetë. E kisha taku disa herë Arjanin se të
Në akademik datin isha I lidhur në një miqësi të hershme dhe në kishte lënë ndreshën të një njeriu të qetë e të huhur, por Arjani ishte plot pasion për punë dhe jetë. Dashdashi në familjen e tij, pikëllim në zemrat e prindërve dhe boshllëk tek miqtë. I dalluar për vlera të larta njerëzore, Arjani do të na mungojë. Kosova nacionale, qeveria e vendit, ne kolegët e tij jemi përgjithsisht në njohës për të kushtimin në punë dhe në shërbim dhe e bëllë. Dëmë të mirë, Arjani. Faleminderit kryeministër Haradinaj, për një fjalë rasti të të zëvendës kryeministrin e Kosovës, njëherësh ministër I diasporës dhe investimeve strategjike, zotin Dardan Gashi. Kjo është padyshim fjalimi më I rëndë e ambasadorëve të karrierës së tij. Nuk ka fjalë fjalim që të përshkruaj rrimbja që po ka ndodhur gjithë në nga tragedia që na mori hipën e shokën e kolegut tonë. Unë ende nuk po mundem të besoj se po fjalë dhe anëtar të shumë dhe përshëndetje në Arjani. Ne që një shoqëruara që kemi punuar me Arjani në prietojmë dhe ndajmë rrimbjen me më të dashur të di. Arjani jo vetëm që ka qëndora vjatë në veqin e ministrisë, por e ndikë për të ndarë halë e dhejtë të privatë. Arjani dhe nga mëngoj gjithve, e I siguroj familjën dëruar, dati që të gjithë njëri, kolegët e tijë të ambajnë jashtë kujtimin për të njëri të mërkullushë. Që dhe rasin që të përqenjën përshimit të njënisë të gjithësorës të publikës Shqipërisë, Zotit Paneli Majko, kështë një pjesë të kohës e para parë të fjallin time, që rasit po ndajnë në kolegën tonë nga Masjonia, Zotit ka shërë dëshirën që në bashkë gjithë në dhimbjen dhe në dëshirën e tonë. Në të mirë I dashë arja. Faleminderit, zëndë që Ministër Zotit Dardan Gashi. Tani për një fjallë rasti të tëj, Ministrin e Diasporës e Makedonisë, Zotin Edmond Adini. Kësë rase është vëshirë të gjenë një rjuë fjallet e duhura. Më leoni që në emërin tim, në emër të kolegëve të një të teori që publikës në shumës ju shrejnë të shimet në të feba. Është shumë pikluese dhe idhim shumë ti moment dhe kjo mbledhje ku për hertë të fundit të shëndetim e në mikun, kolegun tonë Arjanin I cili e deshi vendin e ti dhe shi punën e cilizoj admirimin për përkushimin të qasin e ti te profesional në detyren si dëvendës Ministrë I Diasporës. Qasin e ti dëshamik se ishte dukshme dhe punës dhe bashkëpunimit dhe ndërtimit urave të bashkëpunimit me zvendere. Dërgjimi ti nga ke jetë ka shpejt është një humbje shumë e papritur dhe e kjidur për kujtimin dhe të ti përjeqë. Kjoft I paharuar kujtimi për të. Faleminderit, Ministër Ademi. Të ndëruar të pranishëm, tani të thoj para jush, Arjani Jakupin, kryetar I Ordës së Farmacistëve të Kosovës, për një fjalë rasti. Zonja Gjineta, Merita, Edi, profesor Manginga,
dhe ju të pranishëm. I tronditur me lajmin, në emër të Ordës së Farmacistëve të Kosovës, ju shpreh ngushëllime të sinqerta për rastin tragjik që ndodhi. Kam pranuar qindra mesazhe dhe telefonata nga farmacistët, të cilët kanë shprehur tronditjen, mosbesimin për rastin dhe vendjen e tyre të madhe, pasi Ariani ishte person që i afronte njerëzit dhe që gjithmonë transmetonte një energji pozitive në shoqëri. Hareja që transmetonte është ajo që e karakterizonte. Diçka që sot na mungon në shoqëri. Diçka për të cilën kemi nevojë më shumë se kur për raporte ndërmjetësore. Unë sot jam këtu zyrtarisht që të flas në emër të Odës, por në anën tjetër më shumë se aq jam si shok i tij. Personalisht Arianin nuk e kam pasur vetëm koleg, farmacist apo koleg të grupit, e kam pasur shok me të cilin kemi ndarë shumë momente së bashku që nga gjimnazi. Prej dje shumë kujtime po më të cilin, duke më zahtur të apranoj realitetin. Në konferencën e fundit të farmacistë që patëm, shprehu për krahje me ti, edhe si farmacist, por edhe si zëvendës minister, duke diskutuar për disa projekte të farmacistë që të ndërlidhin edhe me farmacistë shqiptar në diasporë. E kisha edhe mentor të sfinit, nuk hezitonte të ndalej dhe të tregonte se si duhet të sidhet një njeri me natyrën, me borën, por edhe me argëtimin pasaj. Por jo vetëm kaq, gjithashtu edhe në raport me mënyrën se si duhet të mbrohemi nga rreziqet, përfshirë edhe ato të orteseve që i dinte shumë mirë. Arian, aksidentet ndodhin dhe mund mos jesh fizikisht më me ne, por ti do të mbetesh për herë në mendjet dhe zemrat tona, të gjithë farmacistëve, kolegëve tu, ashtu i harreshëm dhe të smikë si të ishe. Familja, pasport, për të pasur vendjen më të lehtë. Faleminderit Zotë Jakubi, të ndëruar të pranishëm për një fjalë rasti këtoj motrën Arianit, Edi Daci Prapaqita. Nderuar kryetar të parlamentit, nderuar kryeministre, nderuar miq bashkëmir, lejoni që në emër të familjes dhe vllaut t'ju falenderoj për krahjen, ushqimet, prezencën tuaj. Falenderoj shpirtin. Të ndëruar të pranishëm, në emër të familjes Daci ju falenderojmë që morët pjesë në këtë mbledhje komemorative të organizuar nga kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në rastin e vdekjes tragjike të zëvendës ministrit të diasporës zotit Arian Daci. Këtu përfundon mbledhja komemorative, ndërsa ceremonia zyrtare e varrimit të zëvendës ministrit të diasporës zotit Arian Daci do të bëhet në orën 13:00 në varrezat të kryeqytetit në Ardëri. Upre në pace shqirtit.